Πάρε τενούκι, αναστένει ή ήταν μεσίου. Τσίφτε τέλει, τσίφτε τέλει, τα πας με βάλζου. Μην μπρέμα! Φύτω μισή κόμση, μην μπρέμα. Που πού σε να έκαν ντρουαρ Κλόντιν, Μαρτί. Κλόντι είχα λέει με πεσάν, μας. Αλλά να ενταλώ, είχε φιλίου πτε. Κιό νιέ, εντύτα εμερχούρ εντρέτα γιούν μου αξούμα χάνε φωτουργίθμα. Γιθμα, να πάει, βάζε. Μη μπρέμα të ντερουαρ τελεσικούς, në këtë të mërkur të bukur që drejtojt me mjeshtëri, me fantazi, nga i madhi Jeffrey Zeneli... Zenelson. O Zenelson edhe i nga e drove. Zenelson edhe... Edhe këshoku këtu, agrodha, aka... Mi mbrëma. Mi mbrëma, mi se këtë të dashërmik, me të vërtet është rast i rallë që këj njeri të flasi për vetën, por me i datë i meriton. Ky është Pipero i Fejkop. Për shdo gjë. Njeriu që ka dhënë shumë e shumë zgjidhje, njeriu që parashikoi edhe rritjen e numrit në mënyrë eksponenciale të të infektuarve që asnjë deri tani edhe ore me qira fjala kështu doktor profesor Jeffrey Zenelson, kanë hyrë këto mutacione të reja, këto dy mutra të reja britanike dhe afrikane. Presim të na vinë analizë. Sipas erës që fryn, çfarë mendon? Sipas erës po vinë do plasin sa nuk do merret vesh kush koronën i pari dhe kush mutacion i dyti. Dhe... Ashtu, ha? Po, deri në 14 shkurt. Po, sigurisht, në 14 kam dhe në fjallin që... Po, tani, të gjitha ato masat që morët juve si komitet, e kështë këte i morët që... Qa? O më që deri në orën 8 që është vënë ajo me fjallë... 8, manit. Ha? 8. Po, pse në orën 6, për shumë, me fjallë? 6 me 8 akoma... O, agro, në agro. Në 8 fillon bjen temperatura. Vërtet uljen në shumë temperaturë. Bravo. Jashtë mbaj. O, fillon lëviz ai. Kush ai? Mutacion. Po si është? Është Shën Valentini, mos ishte një maskë për Shën Valentinin, doktor profesor Jeffrey? Maybe. Edhe maybe. Edhe maybe. Shën Valentini. Po çfarë pritej për Shën Valentinin që marrin masa këta? Çfarë do bëhet për Shën Valentinin? Na mizi apo? Po pse na mi mos e di kuq po ti di zi? Po do ashtu... Si do ashtu? Po s'ka zhjit keqe, pse? Si s'ka. Aaaa, kuptova. Jeffrey, qa bët aty të këj komiteti ekspertve, qa i quani, komiteti teknik i ekspertve? Ta shëngojmë, mërë. Qfar u bë? U shtëngua. U shtëngua? Qa u shtëngua? Se për dy orë u bë gjithë lufta. Pak të duke të. Po gjimnazet mësim online. Online, ha? Online dhe gjimnazet. Deri më 25 shkurt, ndalimi i qarkullimit do të nisë nga ora 20 mbrëmjes deri në 6 të mëngjesit. Ndalimi i aktiviteteve të bareve dhe restoranteve, klube, lokale, nga ora 20 mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit, me përjashtim këtu të shërbimit delivery. Shkollat e mesme në zonat e riskut të lartë, ku përfshihen bashkitë Tiranë, Fier, Vlorë, Berat, Durrës, Gjirokastër, Lezhë, Lushnjë, Pogradec dhe Kamës, do të aplikojnë skenarin e tretë, pra atë të mësimit online, sezoni i provimeve për universitetin. Rekomandohet të zgjatet për të siguruar kombinimin e provimeve online dhe atyre në auditor. Shumë bukur. Mjafton, shkëlqyer fare. Për këto u bën gjithë ato. Normal. Po të sigurt thonë që jo ashpërsimi i gjobave, i masave, të tjera, ç'a. Ato janë tjetër gjë, më po. Ëh? Për shembull. Ti vet për shembull, ç'a propozove ti kur isha atje në komitet? Çfarë mase propozove ti? Si dëgjove? Kush e dëgjon? Po pse ti? Ah, Jeffrey, kur kemi mbledhjen e radhës? Si? Kur e keni mbledhjen e radhës? Po ka përzeu 2000, shiko pasaj zove. Keni mbledhje përsëri. Do duhesh propozimin e një shoku tim? Ha? Propozimin e shoku tim. Çfarë thash? Se çfarë masash për këta që shkelin rregullat e protokollit? Po kemi çka? Nuk i mbajnë maska te këto. Jo, këta që s'mbajnë maska, jo me gjoba dy fishim, gjoba shoku këta. Dëgjoj të shokun tim, dëgjojnë çik. Pa maska, pa mbrojtje, do të thonë që ka shkelin jetë ligjin jetik njerëzimit, popullit. Po? Prandaj komiteti teknik atje duhet mlidhet, të japi urdhën qeverisë, se qeveria duhet të zbatoj. Kush del pa maskë, kush bën grumullime, merre futi tunele, 48 orë pa bukë. Se nuk marrin vesh me pare ata, se kanë pare ata, se dur. Ata politikanët që dalin në për fushata anej. Kjo e manë ato.
E kuptove, e kuptove Gjefri. Pra ju thonë që kush nuk e zbaton masat të futet në tunele 24 orë pa buk. Po. 24 orë pa buk, nëse e vepron, merret futën burg. Futja 100-200 Shqipëri e si veti. Pele, del kushet e të shkeli ligjin e tik popullit. E kuptove tani? Asuja. Ore, asuj po tema sa, tunel mos ketë ASVC. Tani, e mbaj shnojë të se unë të apropozova tani. Mos thuash pas nesër që ishte ideja ime. Dhe të më vjedhësh ide. Ideja është e ti në fakt, po. Ja sa të më vjedhëm, ja. Po, ja, dhe të. Nga masa ekstreme, po, ja vlenë. A? Ja vlenë, goni. Gjefri. A? Se a bërta politikanën tani me fjallë, ja tha bukur një, tha. Mirë, ta tha marin qarteni dhe ikin në Turqi. Po, i ndodhi gjë. Po, ti o fukara, ku shkon që i shkon pas bydhës? Dhe gja, mua e vet një gjë që halal ti kam bërë të tëra, orë Gjefri. Po ti, atë, që më në fund fare, bërë atë kontratën e madhe me ata arabët, andeja, porti më i madhe me zërët, më Gjefri, po pëse më mbaja të fsheur, bërë? Se unë e dija që do vinë në ata të e marit, qaj kishin ata, kuptonë, por që ta bëje porti më të madhe me zërët i këtë, si ka mundësi? Ka mundësi, goni, po fati ten t'i keqë dhe imi, që vetëm në letrë dhe të shikojmë, se se arim do të. Dë gjove të madhin ti, ma. Do betë shpeta. Dë gjove të madhin, dë gjove. Dë gjove më të madhin. Nuk mund t'imaginoj që një kompani e këtyre për masave të vinte dhe të shprehte interes për të transformuar portin e Durrësit aktual në ata thonë është do tjetë marina më e madhe me zdeut, po unë përthem një nga më të mëdhatë e me zdeut. Për ta bërë më të letë krasimin. Një nga më të mëdhejta, më një nga më të mëdhatë. Copës. Që si e thotë kjo do të të? E të njëtave standarte dhe të njëtës ambicje që është në Dubai, do tjetë të Ndurës. Tani pësa kohë, kjo qështje e kohës është një qështje që mua puna si kryeministër më kam mësuar që do dy mandate e do me pas shumë kujdes kur flasim për kohë, sepse mund bjerë dhe shi. Aftësia parashikuese në atë zbatuese. Kur ti nisë të shkosh në zbatimin e një ideje, është e kufizuar. Pasi ajo që ti mund bësh është që të arrish të bësh një projekt të mirë dhe pastaj vazhdimi mëtej lidhet me procedura dhe procese që nuk i ke në dorë. A, dhe më tha nuk do bëhet. A? Sa po ta thash? Po në letër e disish. Pa thë? Të shkel me sërë një thotë. E, fantastike? O, gonë. Po mirë më që duham në ku poshë në letër e bukur, qali dhe ka? Ka dalë e bukur, a? Dhe jo, pos ma sot dhe nesër. Nesër e ke këtu. Gjefri të bërë agropër. Po jo, me dashin. Po ma se do të marinatë, e? Vete mos u befaso. Ha? Mos se di befaso e shpi. E pa, wow, do ja bëju. E, me dashin. Sepse imi futur gja dy kësa e kohë, qa nuk po ndërton në gjithë Shqipërinë? Po punoj njerëzit. Nuk e ka këthyrë kantirë në ndërtimi Shqipërinë. Po punoj në njerëzit, do thoni. Nuk e ka këthyrë kantirë në ndërtimi për 25 prilin. Jo. Ashtë se këtë ndërton Shqipërinë Europiane. Jo, agron. Apo Shqipërinë Turke. 8 vjeta thashtë asë Europa. Nuk i di. Angullu pikota. Qa, qa? Piketa, mos. Panakota. Të ka vajtë mundja për mërësire. Vdi që më rrashe i qeri. Ta shqin duen dhe 12-3 mandate, do me thënë. Do vish pas emisionit të ashtë një mërësirë. Në rofë, farëndirë. Me që besëri me Adea, ka ditlinje sot, tëftoj dhe ditlinje. Beftë dhe një qinë. Do vish sot dhe ashtë mërësirë. Adea! E të pime e që, kupton? Edhe një qinë, zemë. Kjurë fare. Gjefri, Hevla. Të përqenë si slogan të kjo nuk ka kohë për pushim? Apo të, që më the mua ati që për vitë njeri agronë nuk është kohë për pushim. Ky ta ka vjedhur sloganin? Se më këtë, që për vitë njeri ka kjo? Jo, që ma ke thënë me herë, po për vitë njeri ma the për sëri. The agronë, do bëjmë Alpazarin, do bëjmë fejkofin e vitë tri, mos më folë për lekë, më the. Bravo. Po puno njërë, puno, pasaj legët vërën e vinë. E, po fantastike ka këta, më përqenë. Dhe gjojnë që kësë si e ka thënë sa bukur. Kina zullë dhe të djelën, ne? Sot nuk ka asë një kohë për pushim, në sensin që puna që më duhet bërë është ende shumë e madhe. Po.
por në ndërkohë çka është bër nuk mjafton për të qenë të kënaqur. Jo, s'kënaqje kollaj. Do, kështu se nuk është kohë për vajti tek ajo tek ky spital që po bën në fjer vet, ky se vetë për ditë në fjer. Normal, rri në kokë, shkon dhe natën me projektor. Po që kish gjetur një inxhinier atje që nuk punonte Jeffrey. Po që më kish gjetur rrojet në gjumë. Ça thua më? Ha më mos ja fut kot. Inxhinieri çfarë gazetetore ka pata? Ne sa më nuk ngopa nga ky programi për turizmin, se ti e di që çfarë projekti ka pasur me Maliajin. Atë thosha lexoje, goni lexoje program. Se thuaj që qytet minatorësh. U mbyll ikën minierat. Ashtu. Tani diga në Kalivaç do vi ujë, do ta bllokojnë digën ata, do mbushet, do vi deri në Malia, do bëhet liqen. Në Malia do jenë shpirt. Po më po, aty do flej quhet, kështu flej, aty flej ujë. Do jetë liqen i madh nga Malia deri në Kalivaç. A dhe do bëhen brigata peshkimi mor Jeffrey. Dëgjoj. Do vishë dhe do të hash peshkun kaq. Do të kap vetë me dorë. Po vare që allorë, jo goni, zonë si atër lojët. Mustak. Ajo është më veqe. Ashti e i mirë, se peshki u i tëmë. Vjosë. Pa, ma përqe, lulli me këtë projektin e turizmit. Unë angazhojmë të rrisim kontributin e drejt për drejt nga turizmin e ekonomin tonë, nga 8% në 10%. Qa është është gjitha mërë? Angazhojmë të dyfishojmë kontributin në punësim nga rritja e turizmit në ekonomi, nga 40.000 në 80.000 vende pune. Ja, kështu ne do të dyfishojmë kohën e qëndrimit të turistëve të huaj në vendin tonë. Oh. Do të japim atyre më shumë arsye stimuluese për ta vizituar Shqipërinë. Po mirë, ata që të vinë turistët këtu, Jeffrey, vinë shumë turist. Kërkojnë dhe kushte, dhe këtë gjërash. Çfarë kushte? Po se që hodhën para ca kohësh një kështu që propozim që thanë që pse nuk legalizohen shtëpi publike, kujdu nga këto fjalë, që se do vinë turistë. Edhe këtë katër vjet. Edhe kjo pjesë e kësa që të ketë sa më shumë turist. Edhe këtë katër vjet, qarë le t'i sjellin vetë, goni. Po vetë do sjellin edhe gjithmonë, ata do sjellin për vete, ne... Edhe... Po Jeffrey Mosik, Mosik në Amerikë të thashë. Tani, arti gatimit ndikon kulinaria. Sa emri bukur. Kulinaria, ndikon kulinaria, është nga e pikat e rëndësishme që turistët vinë me kru? Është një nga elementet më thelbësorë, goni. Në, po, me, tama, do, vina... Po, ku kanë ngrënë ata si këtu? E, po, pse vajtën këta të kënu streti? Që vajtën ati, ata kur gatuhet me fjallë, qa ka të veçanë ta i në streti? Ka të veçanë, ose i recetën një dhanë këta. E, ka e dhanë këta? E, a ju ja u beri. Se këshin bërë shërë të kë opinioni, më buri, të opinioni, më falë të open. Këshin bërë shërë, më këj, më shërë, më këtari bashkisë, më bërë, këshin bërë, shikoj për qa shërë kanë bërë. Se ti nuk do të ishe fare këtu, ti do të ishe në Tusi, ti do në Nusreti, ti në Dubai, ti në Barcelona. Këtë gjë nuk e gjykon ti. Me Nusreti që të hudh krip nga lartë, edhe atje në Dubai atje, në Dubai edhe në Barcelona, dhe këtu më bën një moralist dhe më tregon shkencat politike, shumë ulët nga ana juaj. Shumë ato kripa. Me konfliktin interesi, je nuk kryetari i bashkisë, duhet ishe në rëtim dhe sot në studio. Ju nuk keni mundësi të jepni asnjë program, asnjë ide, asnjë zgjidhje, asnjë problem. Ali Zoti nuk ka shkuar dhe nuk e di si është Dubai ndonjëherë. Kështu që kur përballesh me Ali Zotin, rrit drejt. Pas sepse unë sill dinjitetin tim shumë drejt. Gënjer, ke qenë në Shqipëri? Gënjer, do të thonë një sekond të flasim. A ka një frikë shumë dëgjova, po më jos. E kupton? Po! Le, Mondi, s'ka nevojë Mondi. Lëre. Po, se ka të bëj ajo hedhja e asaj e kripës. Po çfarë thuaj? Ose se di më Jeffrey për kokën e babit. Po jo më vëni, edhe kripës nga Sipër ngjit më mirë. Qëllon sigurisht qëllon me gur. Bravo. Po sepse ishin një këta të përdës, se kështë nuk hidhe ta shu kripa. Hidhe si që hedhe Luli. Që si odhi, që odhi kërëj? Luli. E. Shikoj e që. Shikoj. O, është të perizi kjo. E, pra, atë, të më thënë, ka të bëj shumë mënyrë sa si e hedhe, ti Jeffrey si e hedhe kripën. Unë të shim në fakt. Po që, ka të bëj shumë. Ka të bëj shumë. Mënyra e hedhjes. Shumë. E do vinë turistët këtu tek ne, ta shikojnë se si hedhim kripën. Si hedhim ne shqiptarët, si do të? Ku të ngjitur? Ku të ngjisi, ëh, se ngjit kripa Jeffrey, ëh? Po me kara. Urdhë? Me kara. Se ty të shke dorë. Me kara. A, pra. Pra, duhet gjella me krip, kripa. Me kripa, me kara. Po, hajtë gjem kara. Ak? E. E. Do të mendoj. Publicitet, pra? Publicitet.
kur do një socialiste devoç. Si më ndoqë. A? Po... Kjo... Shote Galica e lesëris më buri dhe. A? Qa e kështë punuar policis në Elbasan? Edhe Mirja Beri. Monika mu, Monika. Po, Monika mu. Ua, ua, ua. Se janë këto regullat jo, mas kam të thash, edhe... Në një zini për tekse sa është pjëtë fare. Mushe. Por e, këtë virusi ka fri nga kë Monika apo si? Si shpjegohet më buri dhe? Varët si i fletë më buri. Varët si i fletë do... Po janë një të zeri, o pa... E struket, e? Po të pashu të fjetur, e? Kjo të qëllon me qizme, po? Të këputë në asë. Kjo, po e normale. E për sa më përqehu e shkosh, o qa komunikimi me policin? Meroni me bandat, meroni me kriminelet, meroni me ata që përplasin makinën, pasta hajde me në vendosë një bandat. Rëgun, pasta hajde veni gjoba për masa. Që të bërë në shakë, asë të ulandit e po kjo më fjallë që i tha shikota, ty tha shiko rendin, shiko këtu. Por ti, lërë e ato, shiko pëse s'ke vënë maskën. Që të duhet ti, lërë e rendin dhe... Si mo? E disi ishte kjo poesja njerë me makinën, e para me ishte një më shpejtë se mua. Edhe më brapa ti, polici nuk ndaloj atë, më ndaloj mua. Tha mua gjopë, si gjopë i ta shumë, që të ndalove atë? Po që të duhet ty me atë, ta? Ora, unë ndalove aty, a ishe shpejtë. Jo, po meru me atë, i ta shumë, pastaj me mua. Jo? E bëra policin. Mirë. E, po sigur... E disi e bëra. Tani, unë e dua edhe të zbërthyre se shumë njerës tonë që këtu, në Shqipëri, mësuesit e mërojnë nga bandat kriminale. Qëti e kam bandat nga mësuesit? E ma, mës më bëjta një sigurë, nuk i di. Po e tha... Në bas të meritave, o, goni... Lema e me meritat... Të kam betur orat... Po me qa meritat, ku i gjithë meritat? Po që atë po të janë bërë mësues me 8 veçare, si kur kanë diplom, kanë bërë shkollë të lartë. Qartë? Po dëgjoj e vetë Margarita Tutulanin. Mendoni që mësuesit tanë në Elbasan t'i emrojnë bandat, në Fier t'i emrojnë bandat, në Elbasan t'i emrojnë mercenarët, mendoni se qëfar prodhimi dhe qëfar të arme do ketë Shqipëria. Koha e bandave, koha e grupeve që emrojnë dhe që emrojnë mësuesit tanë, të angodot tanë, e këdo tjetër duhet marri fund njëre për gjithë. Iko marri fund. Se LSI-a, kur ishte në pushtet edhe me PS-n, edhe me PD-n, investua shumë në zhvidimin e arsimit. Arsimin e kishim prioritet. Prioritet arsimit. Prioritet. Se u hodhe dhe kjo Tigri Tiranës. Qartë? Këtë ju se qa me qaj akuzoj, nuk e di... Për plagjatu... Kur të rinve ju ofroheshin alternativa që quheshin kristali dhe vitrina. Ishin universitete nga ato që ti pa shkuar fare, pa lëvizur fare nga Rogozhina, jo online si që bëjmë sot prej halit, po prej qefit, ti mund isha dhe në burg edhe dilje me doktoratur nga këto universitet. Se i ka bërë lëse i a këta, Gjefri? Nga burgu meri diplomën? Ka burgu? E, universitetot, kristalin thot edhe vitrinën. Me ndohu dhe njerë, o ti... E, të loj shkollash, si që është tani për shumë. Po? Asë shkon njeri, asë e vret njeri. Bra. Shë barë një, dy prindër këshin rraur djalin. Qira? 16 djalin, e këshin rraur prindër. E këshin gjetur me libër ndarë. Pa i ku vinë të... Po se di, orë, hiqë librin jo. Hiqë librin jo. Po ja u ka sjellë tu, po se... Bambe, bambe, se fëmija sot po u kap me libër është skandal. Njësoj që kur të vjetë, goni, njësoj. Po prishet rinja, edhe unë jam, që pun ka i ku libri, libri është fjallë e rëndë. E, të është përdojnë, thonë, banalitet, libër. Ka fjallë më banale, skandalë, skandalë. Qikohet tjetin kërra? Ja, i do të atë internetit për shëmullë, që janë të shkëllqyër, të internetit. Po. Kur dhe pa shkollë, pas një gjepa, ama internetin e qajnë. A shua? Shikojme, shikojme të kjo përputhe, shikojme të kjo mëne. E këma të shkopin ma gjekën e? Oh, që banë ma në shkop? E, me ditë... Shkop ma gjekë kanë gjithë e gjithë thonë kështu, po pastaj nëse lunë në ndjenjët e vajzëve është puna keqë. E, unë e shkopin e këmë pak ma të gotë. A banë me ta ma të shkopin, zotë gjotë e kështu? Se më s'ke këtu. A, po... Si duhet pëtu. Ate, atë këllë edhe qëto, që të shti qëto. Une, atë dimë se pilo durë qëto. Se prej krejtë gocëve leshin ma kualitet e kiti. Ju jeni këtu
për të krijuar një lidhje me këto vajzat, sepse keni 6 muaj që silleni si eskort. Sikur jeni djem me pagesë që ju marrin për takime. Po e tregosh Andi se shi sa mirë vlerësoj. Po si sta ajo arsyeja? O kafsha! O kafsha! Do të mos më thuaj mu kafsh, o pasjellshëm. Okej, okay, më fal, ç'të thosh kafsh. Më shi jam e sjellshme tash. Vetë vetë 3 2 Ku po të ndjen me ndonjë, ajo ç'të thotni? Ba, rëmbena i ua në i kërë. Jo, shumë mirë, po, shiko të ani. Tjetërit basë, tjetërit basë. Kjo tjetë ka sëtë ka, kjo tjetë ka sëtë ka. Ik, po, e të përta me kërë. Gjefri, po... Që që është ma piu, piu. Piu, piu, që është në të kuqe, janë fjallë. Ka, sa i tjetër e skor, që është bëftu? A, dhe, a jam p***on. Po jem s'pushon, no? Po të thonë në i fjallë, liber, liber, pap, liber, kuqe. Pap, ndryna jo, pip, pip, kur dohet, o ty të martofsha librin, nuk të lënë, me fjallot martofsha pip, librin, mos të ashtu. Ose mësojnë këtë të emision jo, nuk ashtu me fjallë... Mësojnë këtë të rinë fjallën libra... Po, a me të emision, e... Shumë i bukur. Edhe ndiqet jashtë zakonisht. Tani në gjitha to parashikimit e tua, se ti më the, që agronë, këtë vit LSI-ja shkon për skrap, ose Rama më the, do shkoj në azil. Edhe unë të dërgova Sonin. E qartë. I tha, shpyti një njerëzit, qa mendimi kam për këtë? Po, ti e di qa popullit me. Si ke emrin ti? Kush? Gjeva ir ka rritë mirë dita trima. Shikoj. Pësë ka thënë që do e qoj LSI-n për skrap. Ndërkohë LSI ka thënë që do e marrë edhi Ramën dhe do e qoj për në azil. Cila nga dy partit fiton? Asë LSI-a nuk fiton, asë përse nuk fiton, hum popullit. Pun populli, ha? Si mund të fitoj populli? Ke një mendim? Është një shprehje që thuhet, nuk e di se sa e vërtet është, që ku se bëni Skënderbeu nuk arrin më këtu ke në vendin tonë, të më thonë të bëj mirëqenën e popullit Shqiptar. Për mua, dëç i Liri, dëç i Dirama, janë oligarkët kryesor të këtij vendi. U them që të qojmë Ramën në azil. Të qojmë Ramën në azil? Po, Rama sa Rama ka kaq vjetë duhet në ruar, është më mirë kuj në ronë, bërë kjoj qik tjeti, bërë një qik më tepër, pra ndaj rotacioni është gjithmonë një e mirë. Edhe u në me i vend qelbër, duhet hequr, në ruar ujë, këtë vend i pasë, pashtu të populli, pashtu të dhe unë. Ka thëmë Partia Socialiste, dhe marrë lësë e inë, dhe qojë për skrapë. LSI ka thënë do marrë Rama do të çon azil. Kush është përfitimtar? PSI-ja fiton. PSI-ja fiton, a? Fiton. PSI-ja normalisht, s'ka ajo Monika Kremo dhe u bën ato mon me presidencë me çetë u bën si më kon ato në Shqipëri, që ishte nisë. Ai, PSI-ja do vetë se s'ban. Ja sepse fiton Rama. Po ta kishte demokratia. Ë? Me këtë tronditje që pati Shqipëria dhe gjithë bota nuk do t'i përballonte dot. Edhe dira me i përbaloj virusit, i përbaloj tërmetit, i përbaloj edhe mbytjet në Shkodrë e në Durrësën. Respekt e shumë alë. Prandaja, i shto një fjallë popullore. E thëna... Me të bërën. Me të bërën e shumë nalë. Ndësa i dira me i ka bërë. Rama do e shënë gjithë, jo në skrap, po i larkë skrapit. Jo, nazil, për nazil ishte. Ma të më nazili, se nazil e rahat. Ku do da qosh më flori? Edhe këto, po Rama mështë... Ma të në skrapit, dhe që? Ma të skrapit. Rama ja ka në zirë bytë, në falë, po që jeshi mirë, nuk ka ku finohet. Nuk i kam i natë këtë diramës. Edhe më ti me diramën, edhe më ti më bërsoj mirë, ja fush këtëti që shënë i keqë. Nëse përshemë Sali Berisha, a i keqë, a? Unë jam me Sali Berishën, po i keqë e Rama me me, unë jam me Ramën. Po ju kështë shkë është prinonë dëmë të Shqiptarë. Edhe Partia Socialiste të qojë për skat, edhe ata le të qojnë... Nazil. Rama në gjenë... Nazil, e? Nazil. Në burgë, thë. Po, të hiqë që veja nga mosha jeme, edhe të gjoni mosha ju i që vejnë. Që gjoni rrave më ditë si. Po jo, më zët ne i qiko. Mas me që vinë një të të pjatë. O zët ne, e kina lënë të lirë, e kina lënë të lirë, e kina po palanë që të mërë. Po pëse nuk rrien tani aty? A kjefti të gazetën? Po bjeri në që të gazetën? I vërë që të bëjnë në të të ja, pas ka futur me gazetë kokë sa i...
Si pas informacioneve që kam... Se për si u qaj... Po, pra... Po, nuk e të regoj, Soni. Ishte gati, e që ditëshme, e? Si ka mundësi? Soni, sa të mjekohet a ju personin që u qaj... Ka që... Ka që popull karapsës jemi nësisht, ajo? Si gjuhet? Kararsës. Popull kararsës. Taksës? Kararsës. Nuk e di që keni një moment malia. Kararsës. Mirë, sa ta zgjidhim ne publicitetin? Mirë, vazhdo t'i mbyllë dhe përqa duhet. Qa është kjo? Kararsës o kararsës. Qiftet e lirë, të dhëmë e vazhdu Pare të nuki, anas këri, jetën me shiru Qiftet e lirë, qiftet e lirë, të dhëmë e vazhdu Pare të nuki, anas këri, jetën me shiru Gjefri, ke gënjur në njerë njetën të ndë? Njerë, e këra. Se vetëm njerë. Onë zgënjej do të? Barën nga natyre njeri ju ta. Si është, pëse thonë që sa më shumë të gënjesh, aq më shumë të besojnë? Se këta e lidhë në politikën, po ka dhe njerës që thonë rore, gënjen e të besojnë tonë dhe faliminderit. Po pra, se dhe ata që të besojnë gënjen për vete, për ndaj. A, dhe më gënjen e dhe gënjesh në hanë kolaj. E, njerit të. Dhe dhina i momenti që si puna saj ujku, ujku, dhe dhe momenti kur bje ujku nuk e beson, se kë, dhe gjohet, gjohen që këtë, se shumë e bukur. 10 vite që e futa në funksion 2005 deri në 2014. Karrierë prej mashtruese. Jo mashtruese, president. Po pse më qytetarët jo. Me zorja Mirja Lekët e fusnin gjep edhe kur unë gënjeja më thoshni faleminderit që na i pranove. Po as është mashtrim? Gënjesh jo, nuk është mashtrim? Jo, kur nuk e gënjen qytetarin e nderuar zonja jona, nuk të do kur i thua llafe të mira dhe gënjen me një devollshmëri të jashtëzakonshëm, ai të thot faleminderit. E di si është gjë më e bukur, gënjeshtra më e bukur dhe më e ëmbël për biznesmenat që kanë ish biznesmena, që janë gropja me benca 100.000 euro, ju lutem marrit teksoni dhe e bëni refren, që janë me benc 100.000 euro dhe? Edhe nuk kanë 1 milion lek në xhep. I ka gënjur edhe provoj edhe faleminderit, po do të gënjesh shumë edhe ti jesh i ngrohtë mirë të jesh i besueshëm kur gënjesh. Është bukur apo? Ne bencat me 100.000 euro thotë edhe nuk kanë 1 milion lek në xhep. Po që duhe një milion, a e unë për karburant. E, o, a i momenti që unë gritë këj... Shkovi. I targave, që tha u eksitova, e ke për asyshe përja? Që u eksitit? Dhe thë të blindi Fejziu, unë në kse kësha përvuar këtë shkopin u eksitova. Jebe në qiko mondi, jebe pak. Me shkopin e blindit? Po, me shkopin... Pusho! Pranoja! Pusho! Më tho! Pusho! Orë zotri pusho, orë zotri pusho! Duke parë vitet, nga 592.000 në 1.101.000 jam kështu si eksitum kompletum. Zihun se kështu përvur në jena të gjënë me shkopë, mëlla, unë jam kështu si eksitum kompletum. Mori shkopin ati u eksitua. U eksitua. Ato një qast harrohet Mona, Basha, Edi Rama, unë qohem, marrë shkopin e thyën dysh, dhe në qovë se nesër nuk është polur, vetëm për shkopin e thyër. Ja, mera. Mere se do bëjt tjetër, po. Bërë një lëmiu tjetër, thuje. E theo për te. E theo për te. Pa në e mbyllu emisioni. A gjithë tani që i ku mbaroj emisioni? E, kam mbyllur. Pa ndaj thash unë ka... Si kam mbyllur? Bëj shkop tjetër, thamo. E, shkop tjetër. E, shkop u eksitua, se u eksitua. E, nuk blendem. E, ju zbut, ajo, aftësia. E? Eksitus. Nuk eksiton dhe më shkopi. Që ma mbajnë në dorë kotë pasaj? Mira beri që atë. Ja, thjo, i tha që për klikime, Gjefri. Për klikime. Ta do që të flasin ta vetëm për ty, ta ja, thujem shkopin, dhe sot në të gjitha portalet e gazetat që ajo, këtë do në televizionit, thujet shkopi Blendi Fejziut. Fejziut. Fejziut, Fejziut ka i. Titulli bukur edhe për gazetat. Thyhet shkopi Blendi Fejziut. I thyhet shkopi Fejziut apo thyhet shkopi Fejziut? I thyhet, është më thyhet. I thyhet, e? I thyhet shkopi. I thyhet. Më bukur. Tani, ka shumë shtete sepse qëndojnë këto teoritë konspirative që ti vënë vullën, kuptonë. Ti, do t'i bashkëngjitesh kësaj iniciativës, unë do t'a bëj vaksinën? Unë do bëj? Po. Pse do bëj? Është iniciativë, unë do t'a bëj vaksinën, po pse qa do bështi? Do presë. Si do presësh? Si do presë, më, që është kjo do presë? Je 74 vjeç, më, sa je?
Do bësh vaksinën ose rrezikon të tjerët? Më falni një minutë. Ha. Zura 1000 dihen. Ha. Zura përveç, da bësh vaksinën tash. Ha. Budalla e ti më tha mua, nuk është testuar në njerëzit akoma, tha si ta bëj. Tha miu? Ua. Kam një nga dhe. Kam si në Tanzani. Pse në Tanzani? Në Tanzani, shikojnë gjikë, shikojnë. Shkoni në kishë, pini ujë dhe bëni sport. Ky vend s'do blej asnjë vaksinë. Është zgjidhje kjo? Ta aplikojmë dhe ne këtu, për nes... Do folur me atë, me këmën. Por gjithë se si më të themë këshu, Gjefri. Lani duart, vendos një maskën dhe distancë sociale. Ajo është kryesore. Dhe për te të tjerave, bëni kujdes. Bëni kujdes se jeta nuk është vajtë i ardhje. Zoti një herë na e ka dhënë, është mirë ta jetojmë, me gjithë vështirësitë që mund të ketë sërish. Jeta është e bukur dhe sidomos shijohet shumë shumë mes njerëzve të dashur dhe për njerëzit e dashur. Mos dëgjoni çfarë thotë qeveria protokollet. Ruani, ruani një herë tjetrin dhe kujdesuni vetë për veten tuaj. Pastaj Zoti bëf më të mirën. Faleminderit Agron. Ishte gjithçka për sot dashur miq, fjalën e ka pavarësisht mënyrës se si e trajtoj unë dhe kolegu Llakaj, prapë po ju këshillë edhe njërë, distancim social, maskat, e tjera, tjera nga to që tashme janë berë të përdiqme. Juroj një natë bukur dhe miru pafshim nesër mbrëma. Natë mirë.